Okej. Ja. E, a e ndrojmë temën pak? Fokusona projekt. A fokusona pak projekt? Hello. Labi. O Labi! Ulu pak, lutem. Okej. Tani, a jemi gjithë? Besoj që po. Tash unë do jap një ide. Isha. Motra! Këtu janë, mëre. Tani, unë do, Regjisor Scorsese. Unë do ja jap një ide. Sa si ngjan fare ajo që ka vendosur në kokë. Se di kush Unë e do ka jap bërë një shefi ide në dhe kokë. se di se sa dakord jeni, po në qoftë se do një me ndru ose keni një ide më të mirë, e akceptojmë. Tani, Energy. duke u bo fjalë që jeni 7 veta që keni me kënu edhe një performancë, është shumë e vështirë për me ba me ba për gjithë secilin ka një skenë të madhe. So, mendimi im është gjithë secili të zgjedhë një kamerë, në një pozicion, në një spot, spotlight për shembull, është kamera dhe ju do zgjidhni një këtu ose një atje, një në dhoma ndaj, një ande, zgjidhni nga një. Kush e ka po qefi Edhe për flokët, ose refreni do jemi gjithë bashkë Sa shpifur. që do të thotë, do performoni tek e tek, në qoftë se keni nevojë për suportues nga mrapa, mos zgjidhni këtë doni, por gjithë secili të fragmentin e vet ta këndoj përpara një kamere. Okej? So, edhe kur të bëhet montazhi komplet, do rri duke u sjell kamera rreth e rrotull jush dhe refreni na bashkon gjithëve bashkë. Ku me bo refrenin? Refrenin do ta zgjedhim sepse nuk e di, nuk po më duket shumë i Po këndshëm jashtë. ambienti këtu. Tash do zgjedhim ose këtu ose jashtë. Të shkollë para pishinës. Tek shkallët e pishinës Po, është mirë, është se shumë është edhe bukur. pak wild, është pak rock, mund me Natyrë. performue, se kënga nuk është një këngë, është e miksume pak a shumë. Pop rock, yeah. Që janë tre refrene dhe sigurisht e do sa më shumë plane që të ndërtohet, që mos ketë përsëritje, refrenet duhet i bëjmë pozicione ndryshme. Tre planet po kërkoni për refrenin? Po. Po të bëhet refreni tani në tre plane të ndryshme, bëhet shumë si disharmoni. Vetëm mos bëhet Videoklipi. shumë e kom hallin. Po, bëhet shumë e ngarkuar. Refreni, nuk po më kuptoni. Jo brenda një refreni në tre plane të ndryshme. Janë tre refrene brenda këngës që do pa tjetër imazhe. Tre skena po thua. Regjizor. Për tre refrena. Po. Regjizor, a Pra, nuk bëhet shumë një refren e disbalans kemi në këtu, rast se një refren e refreni kemi ke non-stop- shkallët, një refren e kemi Po, ku shiko, dëgjohet. Shumica, Se bëhet shumica e e mërzitshme. spoteve, shumica e spoteve do përdoren nga ju që do këndoni. Kush do këndoje, kush ka pjesë ma ngrejnë dorën, Gjashtë kush ka veta me jemi. kënu. Kush ka reknu, kush ka knu vetëm Gjashtë. që dorën, Londër ai këtu. Okej, a muj munda ata që do kënojnë dhe ata që janë refren? Çoj dorë, aty me knu. Që të. Downi, ata që janë. Ta ka dhënë Zoti. Do të thonë gjithë ata që do këndojnë, bëni pak. Është Ata që janë për arsyeja që refren, ne jemi refren këtu. është Po, në refren jemi gjithë bashkë. Ata që do këndojnë, ju lutem, mund vinë përpara? Ardit, mund vish vllai? Çka? Edhe kush është tjetër këtu? Kush do ti ke pjesë me kënu? Hajde pra, bro. Kludi? E zgjedhje, e zgjedhje. Prit, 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 prit një sekundë, Alba, lutem. Jo, unë e kom këto një Prit një fjalë sekundë, është ja Ka kallëzuar, tjetra që Tani, guys, që të vazhdojmë step by step, hap pas hapi. Do më thonë, ju që do këndoni, zgjedheni nga një spot tuajin që keni qef. Është në zgjedhjen e juaj, është në dorën tuaj, do më thonë. A bënë në Ajo çfarë dua të them unë është, për shembull, ti je këtu, kupton? Ky do kapi ty edhe këtë spotin këtu që ke nga mrapa. A më qëto, një fjalë është zjarë, tjetra qetësi. Kisha bën ai sen të gatu me zjarë, Me zjarm? Po, të po, gatua më zjarri me shku. po, mundesh me hap, ajo, me bën kështu po. Po, do. I pari është Arditi. I dyti është Ha, Londër? Qa bo thu? Që e kom une? Unë i kom dy këse. Okej. E kom edhe fillës dhe tamën. Po që kjo një fjalë është Dakor, zjarë dhe shumë e bukur ideja. Okej. Te cila kamerë do performosh? Thash ta kishe zgjedh. Këto, njona prej këtyre, se në këtë profil. Unë e kam zgjedh time. Unë dua të kamerën aty me pamje nga jeshilliku. Perfekt. Mund shpërndani pak a shumë në për vendet e juaja. Thuju që kur të gjirohet, këtu ka një, jo me ndejt njerëzit. Jo, po. Do me thonë do ju kapim i herë ju, që të marroni ju. Unë do marri... Do kapeni një herë ju tek e tek, pastaj do kapemi gjithë bashkë. Ti je i pari që do vazhdosh, okej? Mirë është të kishe një kamer afër, që do të thotë ti do kesh atë kamer, se për shembull ti nuk ke nevojë të rish aty, mund të vish këtu. E harroj ka një herë, po vetëm, okej, vetëm kom qef që dalësh sa më mirë. Kanga është në kuadër të... Pa. Okej, ti duhet të afrohesh pak. Se të duhet plan detaj. Plan, American plan. Okej, E shje plot me. po. Edhe Okej. afrojmë këtu pastaj. Okej, lav ku i ki ti? Po s'po më kthe. Qa po don ti? Do marri album me mu bashkë. Okej. Zgjedhja jote. Zgjidh një kamer. Okej, shkëm jashtë. Hajde. Ta shikojmë. Ti po ku po ti. S'kena, është pak Ja, ja, ti, natë, ti, ti. sepse në këngë përmenet shumë nata. Di, ku marru. Vesh parat. Ani, a Po, keni me do bona? vazhdojmë, A keni me gjithë se cilit marri pozicione. Ti je mas Arditi, po, po tash do vazhdojmë me këngë, se duhet na ndjeki kënga në çdo moment. Hajde Ardit, Benita, ku e ke venin, ku do kënosh? Unë Ku kom e me ke bo, spotin? Kom që kom me bo. Shumë Ku ide e e fortë. spoti ngam. jot? Hajde një djam. Hajde një. Po, Jam vonë. Me lime, në Të të e penjash, nga regjisoret. Do me thonë të që kjo, në fjalë është zjarë dhe tjetra qetësi. Do me thonë zjarë jo kjo, qetësia o kjo. O çka është kjo? O çka jetë? Nice. Kjo like he's the Kjo zjarë, kjo kjo qetësia. princi, ha? okej, dakord. I'm fire. Dakord, keni gjetë spotin? Veç që Gjej një kamer, A gjej kemi një një vend. minutë kohë? Yes, po. Gjej një vend. O çka jeti? Realisht Që t'jemi si avro... Po? Po. Ama... Ti po mendon që... No, kjo A ide e këti? kjo ide, po. Ama qysh na ka rrok ty ndryshe? O ti... Herët më gjithë Kisha kjo agjenë që ti të Klodi, O, s'është për ato kë që kam unë, e din kjo? Brenda mureve jetojmë. Ide, herët më gjithë jonës të të me energji. A petune se qona sa bat? Jo, une! Une quna, ju më grani. Okej, mundem, po, Për mundem, bëjtë ju e mundem, gjëve, mundem. masi e kom vetë. Hajde, Aurora, ma e bukura! Kaloje më së shumë ti befasi. Aurora këtu është mëre? Aurora këtu është. Labi, Auror, gut Auror! A din mi të ri kësyt Auror jo? Di po është shumë no ti, pe bojna kështu, muna me marrë dikën, E, po do mi ti e nën të riken, edhe kishe befasi që spritesh heq, a din kështu befasi që ndodhin, këtu qasë ndodh. Edhe no, që shto, edhe këta dy veta ta majnë perdel, edhe shonë, kaloje më se shumë ti, edhe kthejna ka ty këty ta lëshojnë perden, ti me flokë kështu të bë. Bravo! Yes. Nice. Hej, unë e kam me notin. Keqe. Ah. Më do të volëm shumë. Që shto? Të shamë dy veta e monën bëj Kaloje më se shumë ti befasi E ky del kështu aty të bë. Jo, kjo. No, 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 kjo o është veç për për një skenë, qëra, Jo, për për shembull. to, po. Kaloje më se shumë ti be... Unë e bëra me Brigit, maje buzët e qëto? mia, Princ Brigit, Kafe. Qëre, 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 maje qëto, Alba? Që për shembull? Unë e dal qëtu, Për jashtë e lash. Kaloje më se shumë ti befasi Shumë bukur, shumë fort ishte kjo. A për shembull Unë e bëra noti, Princ bese. Kafe me buzët e mia. Buzha, Brenda buzha, buzha. mureve jetojmë, qaj me qeshin Kam, kam lundo Klodin, Zihemi shpesh, por kjo është loj. Loj, se me Londrën jena shok. Scorpios. Woo! Scorpio. Ku je? Shi edhe jena vesh si lloj. Po kombinoni Këtë shumë tek, këto këtë në tek. fundit. ej. Jo, në për vitri e kum pas, për një janar intervistën e kum pas këta. A, Nalt. jo, veshja jote ishte. Kush ja Fair. sjell Londrës, të lutem një E, veshje kush do mua që e për ka bo Prime. veshjen e një janarit për mu? Ju Veshje dua, Londrës ja sjellni Edhe për mu fenomenal. kush ka pru për një Ju janar. u lutem, konë një ma prej që ka bo. favoriteve. Edhe Ty, tjerë. vajza migjës tënde? Edhe mu jo të zeza, ju Si ke lutëm thënë? tesha të zeza. Si e ka emrin? Arieta Rexha Cena. Arieta Rexha Cena. Dhe Ambra. Arieta? Rexha. Brenda mureve jetojmë, qaj me qesh. Veshjet e juja, për Kujdes mua. mikrofonin. Shkoj të lyp bluzat. Hajde. Cak. Do e bëjmë shumë bukur. Aty ka rrigat, e bëra me se mi japim të kafe. Do dale fenomenal. Besoj se ne do e kemi spotlightin më të mirë të mundshëm. Ku e keni? Është besoj. E kena. Te Prince Cafe. E mbusha edhe me buzët e mia aty, Po, po, të trasha. Rregull, tani vetëm po konfirmojmë pak kam. Vetëm se dim si e ke ti tekstin që të përshtatëshim. Tash del, tash e dojnë edhe njerë. Shumë. Gjë të tjera befasoj. Sa të lere kam bo aty. Nale zit, o lem, nale zit, o lem, nale zit. O dajko, O nali. lem. O, Sytë limi po këshyrësh, përpjetë të poshtë. A, e ka hup busullën ky i shkreti, po që me bo tash? Unë jam shumë fale, e tua. Mi ka bërë dhurat limi. Au. E kam dejtë të moti, po s'kam dash me thënë. S'është një gjë që më ndjek, që... E them me kënaqësi. Ka pas qef me prek mollat mira, limi. Ja bëj qefin veti. Edhe unë ja bëj qefin mashkullit tim që kam një jetë, po kush e vlerëson, e vlerëson. Se zakonisht kështu e humbim busullën aty ku Besoj do ta vlerësoni një ditë. ku si me i thes. Pse? Do vish pak lutem. Për çfarë? Shko ti. Një sekond. Lej llafe. Çfarë? Si? Okej. Besoj se bukur jam. Po, Apo jo, regjisor? Shumë bukur, je fiks për xhirim. Faleminderit. Po. Ja pra. Ja pra. Hajde. Ua, xhelozi. Po pse se vë këtu sa të xhirojmë klipin? Ah, kuzhiner. A që shtu e ki klipat ku i bana? Regjisori unë e di që është regjisor, jo rregullues teknik. Mos na bë gjasme. Vetëm për protagonizëm. Unë po i zbukuroj gjitha ti pse më Po, raston? rimëra aty tash mos na bëj gjasme. Ka ngel të zbukurohen tjerat. E ke harru. Hajde ba më në reklamë. Hyja Skin, me Labinot Rexhan. Shitja Hyja Skinit tani, jo, vlera aksionit Hyja Skinit plus 200%. Faleminderit Alba. Vetëm falë Labinot Apet Rexhës. shtin ma, shtin me darë, bëllë më në Ti ke dalë kundër se? Po, ka drejt, ka Do drejt, përdorësh edhe ti kjo pak. kundër meje. Vlera Kjo ka aksionit, nominu. vlera aksionit Hyja Skin Dalle me Vezhi. Pse e bërë në shta jo mu? Ludon, O, o, minus Dalle Vezhi. 300%. Dështim. Faleminderit. Minus 300% Po në aksionit. drejtën, kjo. Ma ka. Tash, gjithmonë jam me ty. Ani mos thuj kam dalë kuna, bashk, kjo kuna me unë kuna sa ora tani u kon real. Po real gjithmonë vlerësohet. Vlera e Hyja Skin me Alba Pollozhanin. Wala Alba, që pisej të përdor i bë film. Plus 1 milion përqind. Këto në do. Ha? Ta që të më ato. Qa ke maj? Qa ke maj? Gjithë një spot. Se cët janë thënë jo 2 3. Shuj, shuj. Sa një ka kush? Normalisht janë kamera për çdo gjë, ka për çdo gjë. A është mirë? Shaki more. Për zotin me ju të dy jam kënaqur në Big Brother. Po s'kisha qenë unë që është Si ku me pas vllajin tim dy pjesë të mbrënda. Edhe me pjesën e mas shumë ti kam kesh me pjesën Hajde, çu. pa break. Ajo von Hajde, ma pjesën fani. Bre, bre. Kur në ka Artisti harrojat pa- kesh? Vipi pa break. 2 sahat kam kesh. Ama ishte lot, ai duke mbajt vetën, unë jam këtu, i vetmi, vip real, një dhe i vetmi. Vipi pa break. Dëshmi e popullit që shteti i lën anash artistët e fuqishëm, i lën pa lek. E sa thellë gju ky. Kjo është një strategi ma. Po vallaj, unë aq sa kam përballu thellësi, aq di me analizu. Nuk di me analizu më shumë, rast se ka më shumë. Jam jemi të xhiru klipin, as më shkon menja që ma të rejtë. Hajde, qitë më ato, qitë, qitë, hajde. S'kam. A, s'ki. Mu ta vjedhë. Ku, ku më se kam qef njerë me të O di ti, tani vetë dëshmove. Unë i takoj një periudhe shumë reale të VIP-llëkut. Edhe jemi në rregull. Askush s'e ka dëshmu VIP-i. Askush s'e ka dëshmu qa, sa VIP je. Ti, unë e kom karrierë. E vërtet është, për zotin e për këtë je për t'u përgëzu, shumë e vërtet. Të lutem kontrolloje Askush diti nuk e ka vënë dyshime karrierën tënde, artisllëkun tënd. Për zotin edhe e kena vlerësu gjithë shtëpia. Madje edhe mami im edhe babi tim, pa lesa i Po, bëhet bro, qefi, normalisht kur në shtëpi tate që ka këtu ty qenë të kam. arti, je moti se 25 Pa vjet. çështje, pa pedigre. Duke nis nga rrënjë, nga familja e ka pas diti. Edhe unë as e vej në dyshim që mami dhe babi janë shumë të lumtur që të kam ty këtu bashk koleg, bashk konkurrent në Big Brother. Edhe palesa më kanë shajt mami dhe babi që kam dash hallvën do ta bëj. Qysh kishi qemt, mu pas, mu, mu, mu pas kon, Kemi me detyru mu bo mos mu pas kon Alba këtu edhe Mami, Dolce. babi, më fal, Qaj po ditën Lema e i shikon pak ma i... Duhet t'ja bëj hallvën. Jo, Shumë kishi gjutë edhe Benitën. Tha, shka, shka kish bo, mos i shikon jo dy, çfarë loje kish lujt? Mos të kishi qenë jo dy këtu, ky, çfarë Kush loje jo dy? kish lujt? Ti edhe Dolce. Po luj Jo, mua mos më fut me një thes me një femër tjetër, të lumtë. Më fal. Kur ta pyesësh Limin, pyete për Dolcen, Se jo po më për lun Albën. lojën. Kaq. Se po më lun lojën. O, Ludo, Fal. mos harro se jo çdo kush është në gjendje kapaciteti për me formu strategji, e kupton ti? Sepse zgjedhin të jenë të natyrshëm, real, siç janë në jetën e do, tyre. strategjia do të bëhet në heshtje. I padukshëm. Ah, Na shkrim fare, na shkrim. Po bëjnë si dashurumit e shekullit të gjetën këtu në Big pas tre vitesh njoftësi. E çuditshme. Shi kjo sa të vetë. O vllos, ba me që... Ajo duke puth limin i hap sytë unë. Qa bën Alba? Mos dhe themi ty të kurse. Kur lan, kur lan pjata, tregoj ty e, a jam qetësuar se kurse. O veshi i tiq. Tiqit, a çka? O veshi i tiqit. I'm so surprised. O veshi i tiqit. Hi, bro. Hi, my bro. Na bën e kështu? Tani, më fal pak, a e ka limin e me vetë? Pse do të më shaj mu të Ka limin? frikë. Për çfarë ka frikë? Kam zonë që është këshyrë. Do që më. Vërtet? Dhe mos e ka kuptu ajo. Ajo e din, jo se e ka kuptu. U, shka shët ludo. E para, e dyta, në rast se ajo është sinjorita, kur është përqafe me një mashkull, a do ta ketë vëmendje ai mashkull apo do ta ketë vëmendjen ai shoh unë si A shoh? di shka, këtë që ata shka e kam thënë, edit janë vërtetu sot. Shumë jam, e kam ditë se amo njeri ma të ftoft. Njeri ma. Kjo e ka kuptu, për këvis me zor, tash të i masë. Tash kjo ka pas, kjo ja ka marrë gol vetës. Kemi kuptu Po, se, po. i ka bë gol vetë, se do ta mbajë për çështje loje, që tregohet djali shembullor, e kupton ti? Ky duhet tregohet djali shembullor tani edhe të vi, vazhdoj të rri me Dolçen. Prandaj ka nuk vjen kapacitet. inat që s'dua unë që Kjo ka ndryshoj. kapacitet. Jo, ti të Se tani këta nga puthja shkun te krevati, nga krevati çfarë do bëjnë? Do bëjnë seks tash javës Duhet me tjetër. nejt. Unë e di çka kam. Nëse aman. Mos u dorëzo. Kallzoj masanena kur të Çfarë rrimë. mos dorëzimi, unë si shoh dot, si duroj, unë s'leja dot mbrënda Kur mbrënda. ma shumë të. Ke Kur ma top si kon. Betona në fëmijë. Po unë jam largu nga loja, unë jam Jo, shtëpi nga njerëzit. unë i shoh sanët ma ditë. Një sekond se del për skenë. Si ma dip. Sepse je top. Je. Kallzoj. Okej, do flasim prap pas organizimit që mos na dëgjojnë tjerët, mblidhemi ne bashkë. Se do të tregoni disa gjëra tjera. Zemra tona rahin bashkë me ju. Amo lapin mos ma merr se unë këta kam sash edhe pak kundërshtarja dy javë, du me hek. Jo, jo. Atë finale, po. Çfarë i thashë Labit? Finale. Ti ke që merresh me njerëz të tuj, unë me të mi, ty me të vetat. I pastrojmë ne njerëz tan, pastaj merrem edhe ne ndërmjet. Tak. Kanaj na na një javë na kena s'me me mirë. Ja, për djesht unë jam labi tjetër, labirin, labirinën. Tash jam Tony Bajc. Hajde pak kështu tregoj diçka. Kur po më folin tjera femra Unë pe kom si zemrën në ndry Unë pe puti e qelsin po ta do ty Maria, Je kam djek, po m'lëndon. Si vulkan je kam bërlën ti Je kam djek, po m'bëndon O, Maria. Udo, kujdes mikrofonin. Kështu nuk shkon, kështu nuk ban Ua, vetëm Londra i pas ka rezistu energjisë së limit. Hey! Akoma të Ludo ka ngel. Urime, urime Londri, pri djeshit veto ka fjet. Vet? Vet. Hajde urime sot Urime, autor. urime. Sot e kena dasëm. Dy muj kina liftu. Vetë ka vendos pas mrapi, që? Që i bie, dua, jo, bëj qa dua unë. Okej. Më bëhet qefi për të Londrin. Më bëhet qefi që... Edhe mu më bëhet qefi. Që më në fund reflektoj. Dhe Aurora, ta. Më bëhet qefi që Pranu që ke reflektu. Vetë gabimin që ka bërë. Edhe mu më kish bëhet qefi nëse... Ha? Pa i përqenë mëra? Nëse vazhdim? Është mirë kur njerëzit i kuptojnë gabimet e tyre dhe ndryshojnë. Ndryshojnë, po. Po puna është se tani Bigu është në fund. Qa do ndodhë tani? A më qysh o më që me gjatë e 4 ditë Për atë arsye vjen keq për Londrën tani. Se Londra ka dhënë dy muaj. Dhe Londra të fiket në krye të dy muajve është gjynah. Gjynah për Zotin. Do hinta and I was like Ka dalë, me menu nështë do sene, me kështu që ka zjetë që ka Jo, ti po menon që një kom zonë venin, amo thjesht e kom venin të emre, pse do të më janë zonë diku. Everyone has, bravo. A ke mu perikën, a? Ha? Masanej. E qa po bojna që të hygi? Informat ka unë dhe Alba. Jo, ajo informat ke nga Alba, ti nuk i kapacitet me nxjerr informat. Alba. Unë e thashtë. Bashkarisht, okej? Po, okej. Më dukesh, më duket ti ke shku në shtëpinë e pleqve. Po. E të pushu. Nuk ka lidhje. Në fund të bigut. Po. Jo, për mu është gjynaf Londra. Bravo, Alba, pajtohem me ty. Është një rast që... Por unë nisem dhe prej asaj, se që kam bërë për një muaj, ju si kur të shkoni dhe 3-4 edicione nuk do mund të bëni kurrë, kështu që mund të reflektoj, se ne nuk jemi kopje. Mund të rindizem nëse janë se unë jam Alba dhe Alba nuk kopjoj Londrën. Edhe unë në çdo edicion do jem prap Alba. Po çka e them më herët, dhe po jo deshes mund ta kopjosh, sepse ja ku e kemi tentativën për kopjim. Dhe shiko çfarë bëri mi zemra u bë u bë u bë njeri për për gjynaf, duke duke tentuar të kopjoj të tjerët mi zemra. Po origjinali nuk kopjohet, nuk ka shans. Origjinali nuk kopjohet dhe bëhet qejf që origjinali ka reflektu, po më vjen keq që ka ndodhur në këtë pikë lojës që është fundi Big Brotherit. S'është fundi Big Brotherit mi zemra. Në Big Brother, në Big Brother mi zemra ndryshojnë dinamikat për dy ditë. Tani vetëm po të shtireni me ndryshu për dy ditë dinamikat. Jo. Se njeriu ka nevojë për pak momente më gjatë për me kriju raporte reale. Alba, unë të kuptoj ty shumë mirë se thu mundesh me me shtirë për dy ditë, se këtë sen e bën ti shumicën e rasteve. A din, it's okay, mundesh me nis prej po. vetes edhe të na e krijon një iluzion që krejt e bojnë qatë sen. Që duke qajt, pa. Pa lot shumicën e rasteve, po prapë po, është okay. ti mendon pa lot, se s'ke qenë pranë meje. S'kam qenë pranë teje, po dhe kam qenë, sepse jam banor i shtëpisë, shoh. Pra se ke qenë ti e ke pa që kam qenë me lot e me sytë skuqura. Po me sytë skuqur ke qenë tu i kru me zor për me dalë lot. Normal, edhe ti jo, kajt, nuk po them që s'ki kajt. Kam qëndru afër labit kur ka pre qepët, që më dali lotët. Po, të gjithë e dim. Aman, mos fani kësi seneve pa lidhje. Po ashtu edhe aleatët të tu, që s'po di a jon prap mo me ty a jo, po pak më e reflektum, se i kuptoj prap nëse jeni aleat, se e di që s'e keni guximin me lujt vetën, e të knej i akuzoni tjerë, jo, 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 këta, ja, Ludo ma kam shef qëto, ma kam marrë, kështu që nuk ja pi pa ma jep pa nisne. Po pse ja ke fshef? Që kam shef por zoto po E ki marrë, Ludo, e ki marrë se keset na u kanë zhduk. Kena dalë në darkë, të pra, na i kena lënë keset aty. Pasha zotin Ludo krejt vja ka marrë. Pra? Po qysh s'ka logjikë në më ta marrë ti pa reklam për mu. Qysh më ta marrë? O do të krejt i ki mbledh ti. Unë ja kam marrë dikur ti, mos ta ke marrë Alba. S'ka logjikë unë mi mbledh këto. Për zotin. Jo, Për të jo. lëkura, disa mirë është edhe shijen e ka shumë mirë. Për Po, po zotin të më bën lëkura. verdh mëre. Jo, të nxin. Jo, të kuq. Po jo, s'po du pra me nxi. O, s'ban bre E kjo. disa mirë do Kjo është dalë, ke është të ndryshe, bën pak është. kafe, lehtë. Ta hidratoni, haj. Qa? Hyja Skin me londrimin plus 200% aksionet. Do t'i faleminderohesh. Do t'i japësh bakshish të fortë. Normal. Kur të dalim nga këto. Përqindje. Dhe jo vetëm Ludo. Po kush? Të gjithë. Vetëm ti ke rezistuar aurës së limit. Se gjithë ka nis Lundrimi tjera dhe të tjerët me limi. ndryshimin e djeshit Ndryshimi hormonal do t'jetë dhe limit. shumë Ky i akoma me rrezikshëm. Ludon. Do ta vlerësosh londrimin. Ndryshimin. Ti ke përgjegjësi ta shpëtosh londrimin tani Ludo. Me ndryshimin e djeshit o shumë i rrezikshëm. Me cilin ndryshim të djeshit? Të shtratit. Po. Aty duhet më rujt jo. Tash runu kuj pi hin shtrat. Mos i futesh ti tani në shtrat. Po shtrin. O Londra, Londra, Alba vetëm jam lart. Ka dhe një vend. Vetëm. Po. I vetmi se hala s'ju kam gjujtë ose në Tash unë labit. po di, pe di cila është strategjia jote tash e mas. Shqirve krejt, Me bo xheloz limin. Jo, Ke, Limi veç me s'bën labi ka xheloz qenë tash me një Po debat çan të tani më jo. jetë më përqafot të më shefaj. Të më shofe të lumtur, prandaj. Jo të lumt, aman, a, jo, ky është problemi i saj, zanë menon që limi Kush fle me ty shtrat del mas një jave dy maksimum. Kush fle me ty shtrat del mas një jave dy. Normal është. S'duhet ta Shkurta, thuash, prandaj po e bia. thras londrimin. Smet. Amo kështu. Po mos ka. Jo, jo. Ne ruj, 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 pasha zotës të marr. Ruj mër, ruj mër, oj ti. Mos e po, se so normale të Ti 700 kila ke valla. E din Labinot Pa më nuk jam një unë, këto, në shmajtë. Labinot sa kile kam? Ate du të me qua fënë erë, spital thënë ka shku për limit. Kjo shka të bata është i thënë për limit. Motra s'ju kam gjujt, hala? Kushës letë, o kanë, me kushës gjithmonë kanë letë. Do të thalo gjithmonë letë. Hajde për mos bëj kështu. Tash prapë i vjen si mi dal kushës me kushën let. Letë kena hi debat. Unë s'besoj që kusha është dikush që kalohet let nëse bën debate me ta. Kam qef. Kushtrimi Se do me thonë... Në ka një njeri që e kusha ta kalon debati pa me nis debatin është kushtrimi. Me melankoli. Po, melankolia s'është debat. Me, me, me gitare. Melankolia është emocion. Pa një dhe me emocion ta kalon. Jo po dhe, tu e shiju. është diçka që ti s'e din, si ndjenjë. Me kushtrimin i kena kry debatin që në ëndrra në gjumë. Për shkak që është në një botë imagjinare në të Normalisht. Po, dhe ai në botën imagjinare ndërkohë që flen edhe aty kena kry debatet. E, po kjo është problemi. Alba, tek me kushtrimin. Pa, ti të jep zorun e të flajt, çfarë jete Pa, me ndo, që tu unë e thëmë ka një kusha pak që është nashta një prej personave ma pasiv në shpi. Po prapë se prapë momentin që e ka hap gojen, ka thonë shumë ma shumë se do persona që kanë nejtë të folë tërë ditën kot. Tu nis prej notit. Kushtrimi, kushtrimi Kështu që s'po du me mbrojt, as kur gjo, po thjesht po flas fakte. Jo, jo, Londra, Jo, jo, Kushtrimi Alba, bënte jo. debat me Albën, a e kam rregullu krevatin, a s'e kam rregullu. Jam femër e Ajo nuk frikshme që mundet- s'rregulloja krevatin. Oj Alba, ajo nuk Futesh në mund të quhet seanca debat, debat me mua. sepse unë e po mund të mos e ulur, sepse unë kesh të shku tim nale, Në se ka rast du se më çuko. kemi një fakt që jeni dakordësu edhe ju të tjerët është që derisa ishte Sasa, ku hidhej Sasa në debate, hidhej Kushtrimi. Sa që unë i thash Sasës, Sasa mos u merr më Po, a se debate kam me bo gjithë femra, këta? se dhe Kushtrimi merreshte me ne femra dhe nisi ta Po tradhtoj Sasën me bodyguardet e tu femrat e qa kanë bo tjera. deri para do Jo, dite? s'kam unë bodyguard. Noti dhe Ludo, hajde apet Ludo, hajde apet Ludo, ju shfrytëzoj. Dul, halal i koft, ja kom thonë prej fillimit, po më bëjke modest. Po, kush të kam A një unë, e, unë e kam një debat atë rana, Po, jo kush- e kalume, të luta. Jo, im ka foli për kështë. Flasim Po kush të ka, fakte, kush të ka jo mundet me bo filozofi. cak pa ty, është noti, se e din që si ka met kur gjo edhe do me thonë që Noti, do me thonë i dhim ke se kryt, noti para që në i dhim fliste ke që kryt, parë. edhe veç për frikës që mos me hup Alben, e duroj këtë tën ditën. Ti çuki gjujt. E merr ke gjumi tu e ngu Ja, Alben, zëri, veç për ti frikës tha që mos me ja, mos pe lën Alban a e kanë rrugë për shkak të injorimit që ja ki bo, përderisa ti ki pas nevojë mi shpreh emocionet drejt eh, limit, që i ki pas për limin apo që i ki kriju për... a, Kjo është pak pjesë, faleminderit. Analizë e faleminderit. shkëlqyer. Zero. Mund të jetë një, një prej më realeve këtu. Kur dali për jashta ktheje këtë moment dhe ke e di se çka ke Zemër, përbë? ku dal për Ke jashta përbë kështu. une, ku dalëm për jashta, ku dalëm për jashta, për senin e vetëm që s'ko me pas zero interes me ditë çka qysh tek, është për historinë e juj. Dhe S'është seni seni që ma i duhet kesh kotje që s'më hin interes është në punë për analiza jote asnjë e gjë, zemër. dështuar djalë në këta momente që do e kapësh këtë Po. dhe do i biesh kështu. Bum. Okej. Se besoj që do e bëj këtë, por Ke për ta pa. vresh Ke që një ki problem analizë gëgja kështu. theksum. Alba, Po, a ki me të këshyrë të zvogluar. videot e tua, jo? Si? Po për zotin do i këshyr gjitha do bëj Alba meme aty dhe ç'a të dalin nga Alba duke u rrëzu, duke Jo, ti krejt ki marrë, s'ki Armë do va. të dalë do një gropësirë Ti e tani- imja që mund të ke bërë këtu, duke Ti u krejt- bërë Ja pra zonja dhe zotri, se ku të shpijen vetëbesimi të pruar, shembulli më i mirë. Alba Pollozhani, Po pra. Labinot Rexha, Ludo Li dhe i riu L- Blerim Hoti. Finalistët, Kush o Blerim Hoti? përveç meje, se unë do largohem. Kush o Blerim Hoti? Limi. A, Limi. Se ndoshta të tjerët si ja dinin emrin, që bëjnë sikur e njohin shumë mirë Blerimin. Por besën e Limi, thash. Edhe motrat Mustafa ka më kanë finaliste. Hm? Motrat Mustafa, finaliste. Vallaj nuk dihet. Mos jeni sigurt se s'dihet. Sen si dihet, po do sen Ti e edhe di, dihen. kush o këtu, kush o këtu, kush o Unë për veti nuk E di jam se i më thonë, sigurt me Benja. fol diçka, ma mirë mirë E mos di para se më thonë çka du. Me Qysh? thonë. E di para se më thonë e di çka dush më thonë. No ti, Po. kom intuit. Kush ke që aty? A ke teze që aty? A e niva dronin? Pa e pa heq, a thash është dhe droni i Klodit. Zemër i ndjej, mi zemra janë këtu, sun s'kam ku me i qu. I ndjej, sa senit ka dalë që ta kom thonë dhe që tash? Po. Që ma ke jap dorën. Ka xheza këtu. Atëherë, tash po them që edhe shumë shpejt ki me dalë Ka që dalë duhet, 100%. se pe ndjej. Shumë faleminderit. Me respekt. Jem mbledh me pika zeza kjo. A s'ka shumë gjithë? Le, bra, Alba pash zote, hajtë sens është. Po pse po mundohesh me bo Limi xheloz me mu? Jo, unë jam kujdes për ty. Limi, unë s'po shoh xhelozi kundrejt teje prej Limit. Po Limi s'e shfaq ashtu xhelozinë, e shfaq Ti xhelozi drejt Limit. Jo. Pse vlla do të vuash për një ex që s'do me pas kurgjo mo me ty? Fare s'vuaj. Duaje vetën, self love, self respect. Self love, self respect. O Alba për mu në përqafimet jep i sa ditë. S'kam kurgjo kundër teje, po thjesht, po s'ki çka me pas, se jena me një lojë, po thjesht po të flas from the heart, stop hurting yourself. Po ça t'i bëj këtu ndihet, s'e largoj dot. Po, po, në qoftë se e menaxhon këtë me pak këtë, Kjo asnjëherë nuk Bëhet një kombinim i balancuar dhe e ke veten dhe situatën në kontroll. Po përderisa vepron me këtë, tu e ditë që me këtë është tjetër realitet, atëherë pëson kjo dhe kjo. Ta ka sjellë Zoti, edhe më mirë ta pësoj me kështu, se ajo më bën ndihem njeri akoma më shumë. Të paktën kam diçka që ndjej. I klipit pastaj debatojmë çfarë të doni. Ça keni juve? Po se na shpërqendroni. Po ju mund të lëvizni nga këtu, se s'ju detyron njeri që të uleni këtu, në mesin tonë të debatit. Rruga, lirinë ma fali, jam ushtar i rrugës. Na, na, na. Po ti... Qa provokacija je ti? Ti mund të tentosh të kopjosh, po origjinali nuk kopjohet, djalë. S'kum kjo kam pa e prek, se ka pa. Ka vendos veshin e Stitch. Po ti morë veshin e Stitchit? Mos ke ndonjë fetish, jo stitchish. E ke me kapuçin që ashtu vllave jam se pasha një zot. Qa stitchin? Ma mirë, një që njësë ma mirë, që veti. Jo, se shes stitchin për Po asnjë këtu kallzor se s'ki vetëbesim. Kom vetëbesim. Po, Po me pas vetëbesim se s'pe. Po s'kena është ashtu kur thot që ta befasi e hiqe. A ke ta fali. Ta fali, a, qatë kërkim falje e prita. O peshka qenë, ngom, mësë. I kam 10 vjet karrierë ma, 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 ma eksperiencë. është për nonshin. Ngom, mësë. Plus e dyta. Pse se veshë stilin tanë se e ki me të zeza, me pantolla të zezë, se veshë këmish zezë. Looks very nice. Se jam qysh rrim për ditëshmëri. Shumë dashuri. Vllai madha po më thirrin sekondon tre. Jo, komplet, jo më shumë. Ti bujta. Shumë gjithmonë, hala po. Po mu kanë shumë. E bone, e krytë të batën. E krytë të përsa. Po, po, të batën. Po. Jo, jam reaktivizu. Ma mirë, po qështu ma mirë. O, vampir. Vampir. O, no, s'ban me tepru, ti të tepru, o, Alë. Skenë masive jashtë, O, Alë, kjo është 100 milion biznes. Mos e tepro me pishëm. Mos e tepro, se kjo biznes, të di se kjo biznesi i jetës. Nuk pijet ashtu se do... A do është me talon një zhavel me pi? Kjo pesi, por. Pse si pijet? Du topa topa. Copa E ke copa. provu ndonjëherë ti që ta dish? A do me pi zhavel? Ardit, qele bre? A do me pi zhavel? Ej, edhe, ku, Barakim. kur e ban sfidën e buxhetit, ble edhe kosa shumë. Më njerë, pi në zhav qallë. Po, valla, në këta momente më duhet para të. Pa që ata Londra, intuita, po më do ti kemi shku shpejt. Për mu tha kemi shku shpejt. E me do ti këtë? E me do ti këtë? Jo. O, zot, kush foli. Nuk ka shanse me i fut durt kush kur t'jam unë kapiten. Përveç atij që kam zgjedhë unë. A, jo, thash se do thot as shanse, as kush, ta lenim vetëm këtë në kuzhinë. Andra, Duhet me ble më fali. mushkëni pulave, zemër pulave. Ato janë perfekt, aty si A bone. zgjidhem unë kapitene, kam për të knaq vajzat atë javë. Kam për të shkri, kam për të shiju në maksimum. Vallaj, ta duhet me luftu për kapitene, se ka me pas do sfida. Unë do luftoj për kapitene. Kemi dhe avantazhet e nominimit kokë më kokë, dhe kokë më kokë Beni Dolce. Oh, interesante. Si nominim, a? Bubi. Zguxojna na, Do e fitoj sfidën e kapitenit, inshallah Allah i madh më jep nominim kokë më kokë. Beni Dolce, direkte, nominim Hajt. kokë më kokë. Nue? Che bello. Me më dhënë vllai i madh nominimin kokë më kokë, direkte Beni Dolce, kokë më kokë. Nuk ka loje, aty shihet se si e stratege. Jo, jam shumë stratege, më beso për diçka. Se kisha pas ata kurrë. Ah. Në kokë kisha qitë Londrën edhe Lionin. Me kqyr sa ora. Ja. Lodi? Londrën dhe Lionin. Dolce e Benin, besa. Herët, Ti mendon. Nuk është vara dhe herët hiq. Jo, s'është herët fare. Edhe tre javë gjysë finalja, djalë. E qartë. Dihet kush janë tre persona që dalin. Një do t'jetë ose Dolce ose Beni, se do marrë avantazhin kokë më kokë. Bigu. Edhe dy tjerë dihet. S'ka ndonjë filozofi aty. Unë po ju kallzoj veç me mu mos u kruni, se kini me hangër. A djalë nuk vuan njeri të kruhet me ty, sa për informacion. Une, Sepse nuk kruaj mirë së kruajtur nga dikush tjetër. Shka tash me thonë me qëtë fjallë, po s'pu kam qef me folë. Po e kuptoj ma deep. Edhe kjo ko me kuptu mas një jave se kini me kuptu ma deep. Hepni edhe një javë dy. Kujna? Ore, unë kam thënë që ai do ta fitoj finalen, po këta s'më beso. Që se e fiton, inshallah na jepni edhe 10 mijshe. Na i bakshish na Edhe ne finalistët do kemi nga një 10 mijshe nga Bigu, edhe nga A na thirr me naj party, a bani privat party? Po. Ne fiton. Vesh ai nga party. A thirr, a na thirr krejtve? A thirr Albën? Pse jo? Jo, po do e tradhtojmë Ludon neve tani. Se Ludo tha do na organizoj gjithë dhe party. Po, po, Vallaj, që kjo Ludo, ty të bëmë rrezë që organizon diçka. Ju fton edhe me pagu vetë. Si Zvicër që e bojnë tash, ftojnë edhe pagush vetë. Pagun gjysmë. Vallaj, me gjithë qef, do do, edhe se më keni nervozu, po kur po hin njeri apet thell, ko qef mi po mirë edhe bashkëpunim me shka dush. Edhe qështu e ko Bigo. Qështu e ko jeta, ti edhe me gru për la shash e masa në nëqesh. Shtrati i drejtë shkret. Shtrati i drejtë. Të me hykin për shembull na prishi na nëqe edhe mas më... Speci. Më mirë. Kur e ki pas? A, prandaj Ludo ja me Gertën ja bë mirë tani, pas asaj sfidës. Ja, Gerta ka ndru partnerin, ka marrë Arditin. Arditin. Edhe, edhe, edhe tesha të veshin njaj. Unë jam femër që i ndroj partnerët këtu Ke në besoj. lojë. Open relationship. Tu në loj. Open Oj, relationship. Gerta, open relationship. Me Arditin. Ardita i shkon shumë mirë kjo gjupi, qërë. S'di valla veç Arditi është shumë funny, po jo se dini. Më fali. Arditi, atë pse s'kam qef me hek? Se unë e di si kam bo të hajgare me Arditin se s'paguan me lek. No, do humor thuj, do do skeqe, se... Hajgare dhe... ta nuk kuptojnë hajgare. A, do humor, po skeqe, Ore, s'keni muhabet tjetër, vetëm të muhabet keni. Mos me. Një klip merremi me do të hek, do të bëj finalja, gjysë Na Ta, lini kemi lapi! në hyp vajt bukur. Lapi! Edhe dalim bukur, se do ta kemi kujtim. Bëne motivim për klip. Motivim. Po, Unë s'ka të shti pa e. Ke murë. Do dish më u hedh, me fluturu. Ama puna është se kush ta zgjat dorën nga aty. Ke zgjedh personat e gabum.